Akademia e futbollit Elbasani është duke i dhënë dorën e fundit përgatitjeve në kuadër të ndeshjes së radhës, atë me Malien në transfer. Ecuria e Verdebluve këtë sezon ka qenë pozitive, për vetë faktin se skuadra nuk një asnjë humbje dhe është vetëm 2 pikë larg kryesuesve. Për administratorin Marenglen Çoku, kjo ekip është ndërtuar për të fituar dhe i vjen keq vetëm për atë barazim pak javë më parë në shtëpi me Devollin. Megjithatë, sipas tij skuadra është brenda objektivave. Ecuria është skuadra që ka qenë disi e mirë, normalisht prishim akoma më shumë, për vetë faktin se ekipi është ndërtuar për të fituar dhe për mos barazu, si që kemi bërë një barazim brënda që nuk është aji që duhej. Po gjithës si të knashur jemi se Ecuria po vazhdojnë me ritmin, me fitoret edhe dhe shpresojnë që ta mullin dhe në fazën e parë, në si që jemi, duke shpresojnë e gabim të kundështarit. Një arme fort këtë sezon për skuadrën ka qenë pikërisht luajtja e ndeshjeve në Elbasan Arena, aty ku nuk ka munguar mbështetja zjarte tifozërisë. Çoku i konsideron tifozët si lojtarin e 12, për vetë suportin që japin ekipit. Fakti që luajmë stadium është gjë e madhe për sipërmos për tekadoria, se është hera e parë që luhet në stadium kategori 2. Ai është stadium kombëtar. Në lidhje me tifozërinë, është arma jonë më e fortë, është si thënë, është lojtari 12, domethënë është pjesë shumë e rëndësishme për klubin dhe janë për mua janë tifozëria më e zjarrt që ka kjo jo kjo kategori, po edhe kategori më lart. Sa i përket ndeshjes së radhës, administratori shpreh bindjen se skuadra do të hyjë në fushë vetëm për të fituar dhe mendon se i ka të gjitha kapacitetet për të arritur. Ndeshja është e vështirë, si çdo ndeshje që është jashtë. Normalisht e kemi vlerësuar maksimum, siç e shikoni edhe stërvitje dhe stafi trajnerë, të gjithë kemi vlerësuar në maksimum ndeshjen. Kuptohet, ne shkojmë për çdo ndeshje për fitore, për 3 pikët, nuk kemi negociat për rezultat tjetër. Themi që do dalim fitus edhe nga kjo ndeshje. Investimet në ekipin e AFL Elbasanit kanë qenë të mëdha këtë sezon, duke bërë shumë afrime në merkato, ndaj synimi vetëm mbetet ngjitja në kategorinë e parë.